Mirëmbrëma të gjithëve. E ftuara e parë në emisionin e sotëm është deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike, zonja Jorita Tabaku. Zonjë, mirëmbrëma, faleminderit për Mirëmbrëma, faleminderit ju për ftesën. Doja të diskutonim fillimisht dhe kryesisht lidhur me dy ngjarjet që kanë burimin tek SPAK-u, tek arrestimet që troqen vëmendjen si në Bashkinë e Lushnjës, ashtu edhe në Ministrinë e Brendshme. Në gjykimin tuaj si Parti Demokratike, ka filluar ky institucion të cilin ju e keni paragjykuar që të funksionojë, apo nuk është prekur maja është prekur vetëm maja e icebergut? Nuk e kemi paragjykuar. I kemi kërkuar që të filloj të punojë, e kemi vënë provë. Insistuam shumë që SPAK-u të ishte i përfshirë dhe në krime zgjedhore, u ndryshua legjislacioni për këtë çështje. Kemi çuar dosje pafund në SPAK. Është duke punuar për dy tema të cilat kanë lidhje me korrupsionin, që është sigurisht që është një fillim i mirë, por nuk është i mjaftueshëm. Organet e reja të Përse nuk drejtësisë, është i mjaftueshëm? Organet e reja të drejtësisë kanë qenë përpara një sfide të jashtëzakonshme. Kemi pasur një mungesë gjykate kushtetuese që ka rritur arbitraritetin, ka rritur arrogancën, ka rritur edhe përqendrimin e pushtetit. Nga ana tjetër kemi pasur një mos funksionim dhe unë këtu dua të përmend vetëm një dosje. Dosjen në fakt dy dosje që lidhen me një krim, krime zgjedhore, 339 dhe 184, që ka qenë dështimi më i madh i drejtësisë. Afatet u parashkruan, lëvizi nga një prokurorike tjetra, kështu që pritjet për SPAK-un dhe për organet e reja kanë qenë jashtëzakonisht larta. Ka pasur një periudhë shumë të gjatë derisa u vënë në funksionim për pothuajse 4 vite. Drejtësia sot duhet të tregojë që së pari nuk mban anë. Së dyti është inteligjente, së treti ka guxim, dhe nuk është selektive. Në rastin të paktën në të dy rastet, po në rastin e dytë me uniformat e policisë, tregoi që është selektive. Tregoi që është një drejtësi e cila prek zyrtar që firmosin, po jo politikan që marrin vendime, që prek persona të cilët zbatojnë disa urdhra, po jo ato që japin urdhrat. Për këtë arsye them që është një fillim i mbar, por drejtësia do të tregoj kur të vendose SPAK-u në fakt është të ngritur për të hetuar korrupsion të nivelit lartë. Disa zyrtarë ministrie, të cilët firmosin një dosje tenderi, mund të bënte edhe drejtësia vjetër, mund të bënte edhe prokuroria. Në këtë rast, SPAK-u pritet që të hetoj, të qoj për para drejtësis ato që kanë qënë të paprekshëm dhe rritja, ato që kanë marë vendimin për këto tendera. E njëta gjështë edhe për rastin e Lushnjës. Unë fillimisht mendova kure ledzova në media që bëj fjalë për një rast tjetër, në fakt për një tender tjetër, bëj fjalë për një tender 200.000 euro, pa kërëndësi ka vlera, sigurisht që vlerësohet fakti që është quar për para drejtësis. Po ndërkohë, po këtë kryetar bashkie, ne kemi vendosur përpara përgjegjësisë publike me një sër tendersh me një vlerë shumë të madhe. Të gjitha po me të njëjtat karakteristika, të gjitha me fonde limit, me dokumenta tenderit hartuara për një kompani të caktuar, siç ishte rasti dhe uniformave. Pra, në të dyja rastet ka qenë selektive. Në të dy rastet nuk është hetuar për përgjegjësit e vërtet, sidomos në rastin e uniformave të policisë shtetit, dhe nuk është treguar guxim. Donë si ministri, si sekretari përgjithshëm, deklaruan që ne nuk kemi pasur dieni dhe e inkurajojmë drejtësinë që të funksionojë. Ta i donë janë distancuar nga... Mbas 8 vitesh në qeveri, në fakt unë jam shumë dyshuse që ti besoj atyre që thonë si zyrtarët e ministrisë, ashtu edhe kryeministri. Për rastin e tenderit të uniformave, Partia Demokratike një muaj mbas ti u hapë këtë tender, e denoncoi. Me një sër denoncime është publike nga foltorja Partisë Demokratike, po dhe platforma tjera sociale, me aq mundësi sa mundet gjatë periudhës verës, sepse ishte gusht të denoncohet një aferë e tillë. Çfarë ndodhi? Me njëherë, tenderi ishte shkruar për një kompani konkrete, atë që mori tenderin. Të gjitha kriteret e tenderit, duke filluar që nga fati kohor, ishin ndryshuar karakteristikat që duhet plotëson të kompania, ishin qepur për këtë kompani, ashtu se shumë tenderat tjerë, në fund të ditës kjo është vetëm një nga, unë mund të them, mund të përmënd këtu raste pa fund, që nga inceneratorët e deri ke tenderat e koncesioneve, se si janë hartuar për një kompani të caktuar. Pa fund, tenderin e fiskalizimit, pa u shpalur kompanian, kemi denoncuar Partia Demokratike që do të marri kjo kompani, se vetëm ajo i plotëson kriteret. Gjdo tender, të haroj dikush që gjdo tender këtu në Shqipëri bëhet
pa vullnetin e personit që drejton politikisht ministrin ose pa njohurinë e kryeministrit. Në rastin e tendrave të uniformave, e denoncuam një herë me prova me fakte. 2 muaj mbasi e denoncuam, ministri i Brendshëm e ka paditur Partinë Demokratike për shpifje, duke thënë që jo, nuk është e vërtet akuza që ju keni ngritur, që ky tender është i drejtë, është i barabartë, nuk cënon rregullat, nuk cënon konkurrencën e lirë. Ndërkohë që sot personat që kanë hartuar ato tendera, ato dokumenta tenderi, personat që kanë vlerësuar ato tender janë përpara drejtësisë. Sa mundësi ka që një person që na ka paditur ne për shpifje, pikërisht për këtë tender të mos ishte i përfshirë. I mohoi akuzat, u distancua nga akuzat. Ne jemi akoma në gjyq, dyrtarët e Partisë Demokratike janë akoma në gjyq për shpifje për këtë tender, ndërkohë që këto persona janë përpara drejtësisë. Sa shanse ka dhe mundësi ka që të mos jeti përfshirë? Sa shanse ka dhe mundësi ka që të ndodhte ajo që ka ndodhur me trafikun e drogës dhe mos ta merrte vesh kryeministri? Sa shanse ka që një tender me 400 milion euro si e inceneratorëve të ndodh pa e ditur kryeministri? Dhe doli dhe mbrojti publikisht, u investua personalisht, ministrat ai dhe kushdo tjetër. Kur investohesh politikisht dhe mbron një tender korruptiv, ashtu siç u mbrojt tenderi Unazës Re, ashtu siç u mbrojtur çdo afer korruptive në fakt vitet e fundit, sigurisht që ti ke informacion. Del garant për këtë proces. Problemi me tenderat këtu në Shqipëri është që pothuajse në 7-8 vitet e fundit, një në 3 tender është dhënë pagar. Janë dhënë të gjithë në mënyrë absolute me 99% vlerës. Ka dhe nga to që janë dhënë me 100% vlerës. Janë dhënë me një ofertus. Janë dhënë koncesione me ofertat pa kërkuara. Pa pasur një projekt shteti. Pra, ka pasur një vullnet politik të kthyer në një sistem ku sigurisht për këtë sistem vendosi pari vendit. Nuk vendos as një specialist ministrie, as edhe një përgjegjës i një nivelit mesëm në një ministri. Ndërkohë, besoni se hetimet mund të shkojnë më lartë, ose ka vullnet që t'i çojnë më lartë? Nuk di të flas për vullnetin, shoh për atë që lexoj nga rezultatet. Un besoj që guximi nuk është treguar deri tani. Dhe këto organ janë krijuar për të treguar guxim. Nëse ka pasur një vërejtje për luftën ndaj korrupsionit në Shqipëri, ka qenë mungesa e rezultateve konkrete, sepse akuza janë bërë pa fund. Akuza ka ngritur prokuroria, ngre kontrolli lart i shtetit, përgatiten dosje që shkojnë prokurorinë në fund ditës, askush nga këto nuk ka shkuar përpara drejtësisë. Jemi po në të njëjtin nivel që kemi qenë më parë dhe me organet e vjetra drejtësisë. Po përgjegjës, sektori, po specialist ministrie janë nën hetim akoma. Un besoj që SPAK-u do tregoj integritetin e tij kur të filloj dhe të hetoj ato që me të vërtet kanë dhënë vendimet politike. Ne kemi quar, Partia Demokratike ka quar përpara SPAK-ut të paktën 10 dosje në një vit e gjysmë të fundit. Jo se nuk kemi besim, ose kemi besim, po për ta vendosur në provë SPAK-un. Keni informacion se cili është fati i këtyre denoncimeve që ju keni bërë? Akoma asnjë informacion. Edhe për ato që unë kam quar personalisht vetë, akoma nuk kam asnjë. Aferën e inceneratorëve. Të treja në fakt kanë nisur pothuajse 5 vite më parë me një interpelancë që kam pasur me ministrin e mjedisit, me zotin Gjiknuri, kërkoj ndjes energjisë dhe infrastrukturës zotin Gjiknuri atëherë, po një kohës ishte përfshirë dhe ministria e mjedisit dhe ministria e ekonomisë, denoncimet shumë ta në media, që më pas të ndjekur nga fakti që ky ishte një tender i krijuar për një kompani që nuk ekzistonte, që nuk kishte lidhje me këtë fushë, dhe që pagesat e thesarit vazhdonin, ndërkohë që kompania nuk kishte nisur akoma, ndërkohë që flasim në firë nuk ka akoma incinerator, janë marrë 25 milion euro, ne e plotësuam një dosje të plotë, dhe për të tre qytetet është në SPAK. Tiranë, Elbasanin dhe Fierin, akoma nuk është askush për para drejtësi, është quar teatri në SPAK. Kemi një vendim gjykatës kushtetuese, po nuk kemi akoma një përgjegjës për teatrin, pra atë që ndodhi për teatrin. Dhe më një herë, kur gjykata kushtetuese ka marrë një vendim, që është një organ i ri, nuk ka pasur më shumë se 5 ose 6 muaj punë gjykata kushtetuese, unë besoj që SPAK-u me mbi një vit duhet kishte nxjerr përgjegjës për para drejtësisë. Në këto kalkulimet e ndërkombëtarve të agjensive të ndryshme të specializuara, si renditet Shqipëria në përsa i përket korrupsionit? Ka pasur një evolim negativ, në fakt, të perceptimit korrupsionit nga një ram, po nga ana tjetër edhe të faktit se çfarë ndodh në realitet, se
që të kesh një perceptim që ekziston korrupsioni është diçka. Mund ta pranojmë të gjithë që po ekziston korrupsioni. Po ka pasur edhe matje dhe sondazhe reale se sa persona kanë paguar ose sa i përhapur është korrupsioni. Në rastin e parë, në perceptimin e korrupsionit, ka pasur një rritje të perceptimit, Shqipëria ka rënë me 8 vënde, ndërkohë që në të gjithë treguesit e tjerë, raportet e tjera ndërkombëtare, dhe unë këtu të përmend raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria është cilësuar si vendi më i korruptuar i Ballkanit Perëndimor. Dhe nuk ka askush që më heq mua nga mendja që kjo është çështje vullneti politik, që nuk lidhet me tre specialistë ministrie që kanë firmosur dokumenta tenderi. Ndërkohë që nga ana tjetër, Transparency International në raportin e fundit e cilësoi Shqipërinë, nivelin e korrupsionit në Shqipëri si kapje shteti. Që të jetë niveli i korrupsionit në Shqipëri në kapje shteti dhe citonte 9 ligje, do të thotë që parlamenti sot funksionon për korrupsionin, për afera korruptive. Që ka frikë një ministër ta kaloj një procedurë me firmën e tij dhe e kalon me një ligj në parlament. Ligji i teatrit, ligji fusha ishte një nga ato që ishte përmendur edhe në raportin e Transparency International. 7 nga këto 9 ligje, të cilët kaluan në raportin e Transparency International, të gjitha janë denoncuar nga ana jonë. Këtu nuk është një çështje se si perceptohet korrupsioni në arenën ndërkombëtare, se ne kemi një kriter për procesin e integrimit që jemi duke performuar keq e më keq. Dihet, të paktën vitet e fundit, korrupsioni, përveç se ka treguar mangësi në rezultate, ka treguar në luftën ndaj tij, ka treguar një sistem i cili nuk ekziston pothuajse më, dhe ka treguar faktin që zhvillohet ose realizohet me vullnet politik. Edhe i dilet për Zot, edhe mbrohet në parlament. Edhe biznesi që ti jep një ligj ose një favor të caktuar fiskal bëhet i preferuar i qeverisë dhe fillon të merr tendera dhe koncesione. Këtu nuk kam më problem, e kanë normalizuar korrupsionin. Problemi është në këtë moment dhe në këtë fazë në cilën ndodhemi, për të gjetur një mënyrë për mos ta kthyer atë në normale. Unë besoj edhe sot e kësaj dite që korrupsioni është arsyeja kryesore e largimit të trimëve. Edhe e mungesës së shpresës, e këtij sistemi që ka krijuar një demotivim të përgjithshëm, që po nuk qe e korruptuar, ose po nuk korruptove, diku nuk hyn dot në punë administratë publike. Që është e pamundur që të marrësh një shërbim në mjekësi, është e pamundur që të marrësh një shërbim në arsim. Dëgjoj për ditë raste që thonë po digitalizohet arsimi, po digitalizohet shëndetësia, po kushdo që përballet me këto sisteme, e shikon vetë që është po ashtu si që ka qënë akoma dhe më keqë. Rasti i ndarjes së vëndeve në plajë, i përcaktimit shezlonave në plajë, që ka kaquar në konflikte që rallë janë arritur këtu në Shqipëri. Me gjithë se kemi pas gjithmonë probleme pronash. 4 viktima në Velipoj, po. 4 viktima në Velipoj me një vënd që ka pasur probleme pronash, sidomos në Bregdet, po kur asë njëherë nuk ishte arritur në këtë nivel. Bëhej në mënyrë digitale. Një korrupsion i jashtëzakonshëm. Një korrupsion, kam pas raste në Saran, në Ksamil, që është hequr plazhe personi që kishte 30 vite që administronte për t'u dhënë dikujt tjetër, që nuk kishte asnjë lidhje as prejardhje me zonën. Ky është sistem i ngritur. Ky është sistem që frymëzohet dhe që i jepet amnisti atij që ka dëshirë politika që sot është në pushtet i jap amnisti dhe sigurisht që penalizon atë që ndoshta nuk i duhet më. Nëse rastet sa aferave korruptive është bërë garant kryeministri dhe ka dalë i ka mbrojtur të gjithë vet, Tahirin, Xhafën, Gjiknurin, Ahmetajn, këdo. Elvis Roshin e Kavajës, këdo. Siç duket në rastin e Lushnjës, nuk i duaj më dhe s'kishte mbrojtje politike. Pas rastit të Lushnjës, thriti të gjithë kryetarët e bashkisë dhe ju tha, të gjithë jeni për spak, në qoftë se keni shkelur ligjin dhe nuk do shkojmë aty as unë, as Partia Socialiste. Dhe deklaroi që Partia Socialiste nuk do bëhet avokate e një individi që ka shkelur ligjin. Ju duket, kam përshtimin, duhet jetë një deklarat normale kjo? Nuk është absolutisht normale, sepse përmendi disa probleme në çështjet e prokurimeve, tenderave, koncesioneve, të cilat qeveria i ka dy fish më keq. Pushteti lokal, ashtu siç është, monopartiak, me një të zgjedhur janë pothuajse të emëruar, në mos funksionim të plot, ka probleme serioze me tenderat. Ai përmendi disa shifrat,
30% e tyre janë problematike, 80% janë me flamur të kuq, dyfisht të treguesve të pushtetit lokal i ka qeveria qendrore. Qeveria qendrore ka abuzimin në 7.2 miliardë euro, thot kontrolli i lartë i shtetit. Kam arritur në një moment, mbasi e kam dëgjuar qeverinë për shumë tema që të flas, tjetër bën dhe tjetër thot. E gjitha është çështje propagande, e gjitha është çështje se si shi, se si flet, se çfarë thot, sepse realiteti është totalisht ndryshe, shifrat janë totalisht ndryshe, edhe procesi i rindërtimit, procesi i rindërtimit që duhet ishte procesi më puritan këtu në Shqipëri, me një fatkeqësi të jashtëzakonshme që ne ndodhi, me shumë fonde donatorësh që u angazhuan, është një proces kryekëput korruptiv. Fatkeqësisht përpara interesit qytetarëve u zgjodhën interesa o klienteliste për të dhënë tenderat, të gjitha tenderat me 100% vlerës, sidomos Bashkia Tiranë, ose interesa elektorale në rastin e pagesës së banesave individuale. Këtu nuk ka asnjë dallim, as fatkeqësi, as aktiviteti përditshëm. Kjo mënyrë se si po trajtohet paraja publike, prona publike si psi plaçk, dhe fakti që kushdo është përgjegjës, përveç se Ramës që ka ngritur këtë sistem, unë besoj që të tregon që ka një siguri që ai është i paprekshëm, që duhet ishte i pari, që duhet ishte i prekshëm. Në fakt, gjatë viteve, gjatë 30 viteve, niveli i korrupsionit ka pasur rritje galopante, që le të themi që nga viti 91, që dosja e parë që është ajo e ndihmave italiane, për cilën u akuzua dhe u arrestua dhe një kryeministër, e me radhë don për masat e korrupsionit kanë ardhur gjithnjë duke u rritur. Përse ndodh kjo? Përse ndodh kjo rritje e frikshme e korrupsionit? Edhe ju keni pasur, megjithëse don premtuat që do qeverisnit në 2005 me Duart Pastra, ndërkohë aferat kanë bashkëshoqëruar dhe qeverisin tuaj. Çfarë është, çfarë nuk shkon, nuk shkon diçka në legjislacion, nuk shkon diçka në shoqërinë shqiptare, çfarë ka? Unë nuk dua të them dhe të jem kategorike që korrupsionin e solli Rama, e zhvilloi Rama dhe nuk ka ndodhur kurrë më parë. Ka qenë, ka ekzistuar në forma të ndryshme. Ka pasur sigurisht afera korruptive të përfolur edhe për qeverinë e mëparshme. Po në qoftë se ka pasur afera të tilla, ka pasur nga ana tjetër edhe një sistem që në bazë të cilit korrupsioni, dhe unë jam e sigurt që nga viti 2005 deri në vitin 2009 që ka pasur arritjet më të mëdha, jam e sigurt që një nga arsyet se pse ne avancuam procesin e integrimit ishte pikërisht lufta ndaj korrupsionit. Unë edhe sot besoj që në qofë se kemi krime zgjedhore, në qofë se kemi vjedhje zgjedhjesh, në qofë se kemi korupcion, ndodhë sepse kemi pa ndëshkushmëri. Sepse ndodhë një herë dhe lejohet që të ndodhë dhe nuk meren masa dhe nuk dënohen ato që e bëjnë korupcionin ose krimin zgjedhor. Ndodhë herën e dytë në një masë më të madhe, deri sa sofistikohet dhe pastaj bëhet parlamenti mburoj, ose si në rastin e zgjedhjeve të 25 prillit sofistikohet aq shumë, sa që kthehet e gjithë qeveria, e gjithë shteti, si shta Odiri, në funksion të zgjedhjeve. Në momentin që neve do të kemi zyrtar të lartë për para drejtsisë, në momentin që do të kemi emrat të paprekshëm deri dje që i ka mbrojtur Rama për para drejtësis, unë besoj që kushdo do të ketë frikë për të marrë një masë korruptive ose një hapë korruptiv. Sistemi që është ngritur është i tillë. Sistemi që është ngritur, dhe unë nuk po them këtu që mungon një koordinator për korrupsionin, se është e kotë edhe po të ishte një koordinator për korrupsionin, çfarë do bënte? Këtu mungon vullneti politik. Sepse në qofë se një biznes paguan të vëshën 20% për bukën, ndërkohë që të vëshëja për jahtet është hequr dhe paguan 0 të vëshë, kjo është aferë korruptive që ka mbrojtje parlamenti. Dhe këtë e thot Transparency International. Fatkeqësisht, parlamenti është duke u përdoru për mburoj për pikërisht këtë lloj vendimesh korruptive. Në momentin që do të fillojnë të merren masa, unë besoj që do të filloj të ndryshoj edhe kultura. Legislacioni është i duhuri, apo ka mangësi, kryojt evazivitet, kryojt shtek për abuzime, ka diçka që nuk shkon në legislacion, në aktet shtetrore, apo
është thjesht vetëm vullnet politik. Është sigurisht vullneti politik është i pari. Po. Është çështje interpretimi ligji. Ligji për prokurimet publike është një nga ligjet më të mira 80% i parafruar me Bashkimin Evropian. Ka mundësi ku të rregullohet, ka mundësi ku të hiqen përjashtimet nga ligji. Problemi është që sot interpretimi ligjit është bërë përjashtim nga ligji. Tenderat sekret gjatë pandemisë, që mund të përdoreshin një ose dy herë, janë bërë përjashtim nga ligji. Periudha e shkurtuar për të favorizuar një kompani është bërë përjashtim nga ligji. Pra, sado perfekt që tjetë ligje, dhe 100% perfekt tjetë, këtu shkelet ligji me të dyja këmbët. Në rastin e zgjedhjeve, kishte në kodin zgjedhor me marrëveshjen e 5 qeshorit një dakordsi mes palëve që nuk do të kishte tendere, koncesione, ndryshime buxheti në periudhën 3 mujore zgjedhore. U shkel me të dyja këmbët. Në ligje ekziston, po përsëri u shkel. E njëjta gjë është edhe me tenderet, me legjislacionin e tenderave dhe koncesioneve. Legjislacioni i koncesioneve thotë që si rregull nuk duhet të ketë oferta të pakërkuara. Ose ofertat e pakërkuara duhet të jenë në raste të veçanta, të cilat ligji përmend nominalisht. Oferta e pakërkuar këtu është bërë një rregull, që vjen një kompani, bën projektin dhe kjo kompani pastaj merr tenderin, sepse ka avantazhin e pikëve dhe të bonusit. Pra, këtu po flasim për një sistem, sigurisht që vullneti politik është i pari, po për një sistem që megjithëse ka një bazë ligjore të mirë, e ka kthyer përjashtimin nga rregulli si rregull dhe është një çështje interpretimi. Është një çështje interpretimi që i vendosin tre zyrtarë të Ministrisë Brendshme të firmosin tenderin e uniformave, kur gjithë çmimet e tregut ishin shumë të ulta. Kur afati kohor duhet ishte ndryshe në ligj. U shty afati disa herë vetëm që të merre kjo kompani e lejon ligji që të shtyhet afati. U shty 2 vite shpallja e fitusit, 1 vit e gjysmë shpallja e fitusit. E lejon ligji këtë. E interpretuan ligjin në këtë mënyrë që ta merrte pikërisht kjo kompani. Ndërkohë ju përmendët pak më parë don korrupsionin në shëndetësi, kryesisht edhe në arsim. Po pagat e ulta në këto sisteme. A mendoni se janë një nxitje për sigurisht. Unë mendoj që pagat janë një nga faktorët kryesor. Taksat e larta është një faktor tjetër. Mendoj që varfrimi i shtresës së mesme dhe penalizimi i shtresës së mesme në mas, këtu i referohem mësues, inxhinier, mjek, i ka detyruar ato që ndoshta ta shikojnë këtë shërbim jo vetëm në kuadrin e publikës, po të shikojnë edhe një përfitim privat. Sistemi i hartuar i tillë në shëndetësi. Sistemi që është i hartuar i tillë që e ka vendosur mjekun brenda atij kuadrati, ndërkohë që mund ta zhvillonte hapësirën dhe kapacitetin e tij në një sistem tjetër dhe në një mënyrë tjetër. Pagat e mësuesve për 8 vite nuk janë rritur. Ne kemi investimin më të ulët në arsim, në të gjithë rajonin. Ne kemi investimin më të ulët në shkolla. Dhe neve kështu në këtë mënyrë stimulojmë të rinjtë që të shohin një alternativë tjetër, o një universitet privat, ose alternativën për të lëvizur dhe për të shkuar jashtë, ose shkolla private. Dhe mua më vjen keq që publika degradohet gjithmonë më shumë me qëllimin që të forcojnë privaten, të forcojnë ndoshta ato interesa që kanë ato në privat. Sa e ndërvarur është ekonomia shqiptare nga fondet publike, sepse duket sikur gjithçka vërtitet rreth tenderave, rreth është ekonomi e dobët, se po të ishte ekonomi e fort do t'i ushtronte tregu, do t'i ushtronte presion t'i arzakonshëm, nuk do ndodhte që të kishim këto çmime në ofertat publike. Pra do në tregu do bënte presion dhe... Për tu ulur gjithmonë më shumë, sigurisht. Në një treg normal ashtu funksionon normalisht. Çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare? Si rezultati sistemit të taksave progresiv, pati një skajzim të personave më të varfër dhe atyret më të pasur. Pati një diferencim më të madh dhe një thellim të hendekut. Pati përqëndrim të pasuris në një grup njerëzish e cila është theksuar më shumë. Jo 8 vitet e fundit, po të paktën 6 vitet e fundit. Gjatë pandemisë akoma dhe më shumë. Problematik në këtë rast është fakti që sot ekzistojnë kompani krijohen vetëm për të marrë tendera. Kompani që krijohen me bilanc zero vetëm për të marrë një tender, që nuk ka punuar asnjëherë në treg, që nuk e ka ofruar kur shërbimin në treg dhe merr vetëm një tender. Po të shikosh dhënat e instatit, se kush janë sektorët? Un kam studiuar për ekonomi dhe sot nuk di të kthej një përgjigje se kush është avantazhi jon konkurues në ekonomi. A prodhojmë neve, çfarë prodhojmë? A është bujqësia apo investohet në bujqësi?
Edhe kjo është një pikpyetje e madhe, sepse nuk u mbështet as gjatë pandemisë, as situatat vështira, as turizmi, as ai nuk u mbështet. Pra, ekonomia shqiptare sot ka një rritje që vjen vetëm nga ndërtimi, dhe kryesisht në Tiranë, dhe ka një grup të madh kompanish, të cilët jetojnë vetëm me fonde publike. Të dhënat e fundit që u prezantuan nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal në Bosnjë që drejtohet nga zonja Breku, ishin shumë shqetësuese sepse 76% e kompanive të intervistuara këtu në Shqipëri thonin që kishin lidhje me shtetin dhe merrnin fonde publike. 11% në Kosovë, 5% në Maqedoni, 1% në Serbi. Nuk ka pse shteti të ndërhyjë në një masë kaq të madhe. Nuk ka pse çdo kompani të varet nga shteti. Ndërkohë që sot është kthyer buxheti i shtetit si ndarje e një torte ndërmjet kompanive, nuk ka garë, sepse në tender, në çdo tender ndodh kjo, në 99% të rasteve, në çdo tender kriteret janë të shkruajtura për një kompani specifike të caktuar. Kompanitë e tjera as nuk hyjnë atje. Janë kompani ndërtimi të cilët mund të kenë 20-30 vite që kanë dalë nga tregu, sepse janë duke u gjallëruar këto kompani që marrin leje ndërtimi, marrin favore, marrin tendera nga shteti, të cilët mund të numrojnë në 10, maksimumi 11 kompani që janë duke ndarë gjithë buxhetin e shtetit. Po si shpjegohet se në një rritje mia minimale ekonomike didon që tregu nuk ka vakum, asgjë nuk ngelet hapësirë bosh. Do në qofë se mungon diçka, patjetër duhet të mbushet. Nuk ka vakum. Si shpegohet, do një të përmëndë një shifër që më shumë se gjysma... 76% e bizneseve të intervistuara kishin lidhja me merrnin fonde publike. Si shpegohet, do në kjo që nuk kryohet një kjo hapsirë? Këtu është praktikisht këthyrë në një ekonomit komanduar. është praktikisht këthyrë në një... Na duhet një shërbim OSHE-s, makina, ku do shkojmë që ti marim. I duhet bashkisë Tiranë një shërbim, një ndërtim me një shkolle, do shkojmë të kjo kompani. Sot nuk realizohet më proces të nderimi. Nuk kam në sistem online, fare. Shkohet direkt e kompania që është afër, i thuhet, përgatit e projektin dhe bëhet kriteri të nderit si pas karakteristikave të kësaj kompanie. Dhe kjo munges konkurence e ka penalizuar pjesën më të madhe të bizneseve ndershme që kanë operuar. Edhe kjo është çështje vullneti politikë. Sot ka ndryshuar komplet dinamika e tregut shqiptar. I vetmi sektor që mund të ketë konkurencë është tregtia dhe shërbimi, që është një sektor që fatkeqësisht është nga më të mëdhenjt, mban ekonominë shqiptare, sepse për pjesën tjetër janë pothuajse të gjithë të paralizuar. Tregtia dhe shërbimi, por në fakt dhe vendet më të pasura, pjesën më të madhe të GDP-s nga këto shërbimet edhe tregtia e kanë. Në qoftë se do ishin shërbime digjitale dhe unë dakord do ishem me ju, po bëhet fjalë për bar kafe, po flasim për këtë lloj biznesi. Ndërkohë që Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm në turizëm, ka një potencial të jashtëzakonshëm në bujqësi që është i pashfrytzuar dhe që edhe këtë sezon që duhej të ishte në kapacitetet maksimale, nuk është në kapacitetet maksimale si rezultat i përsëri arsyeve korruptive që lidhen me ndarjen e përdorimit të plazheve publike. Unë besoj që media është bërë zgjuar dhe ka filluar, në qofse përpara ishte vetëm Partia Demokratike që investigonte dhe nxirrte informacione, media është bërë zgjuar dhe unë kam parë shumë media që kanë bërë denoncime. Kam parë shumë media që janë treguar kurajoze më shumë se institucionet e drejtësisë për të hedhur dritë. Informacioni është atje. Është fatkeqësi që në një vend si Shqipëria, që kemi pasur popullsinë më të re, për t'u rikthyer asaj që pyetjes tuaj, neve nuk kemi asgjë që lidhet me shërbimet digjitale. Ne nuk kemi asnjë mbështetje për këtë sektor. Ne nuk kemi asnjë investim, nuk është lidhur arsimi, nuk janë lidhur kurrikulat. Gjermania për të kërkuar për semikonduktor që duhet të investon të një proces të ri, për të mos parë nga Kina, pa nga Balkani Perëndimor, ne ishim i vetmi vend që sumon konsiderat. Ne kemi taksat më të larta dhe investimet e huaja në këto 8 vite e kanë refuzuar Shqipërinë prej taksave të larta, po edhe prej korrupsionit që ne diskutuam pak më përpara. Është e pamundur për një biznes që të vinë në Shqipëri, për një biznes të huaj dhe të konkurrojë në këto kushte. Por, në ndërkohë,
gjatë vitit të kaluar patëm një kolaps ekonomik si kudo në gjithë botën. Shikoni një ringritje të ekonomisë? Akoma nuk e kam parë, shifrat nuk më thonë për këtë gjë, parashikimi është që do tjetë ringritje, mbas sezonit turistik, ne kemi 300.000 persona në bujësit punësuar në zinxhirën në sektorin e turizmit bashkë që presupozohet që tani do të kenë periudhën e tyre për të ringritur, bizneset vogla për të gjallëruar, por akoma nuk i kam parë që të reflektohet në shifra situata optimiste që thot qeveria. Nuk e kam parë të reflektohet as në të dhënat, në të ardhurat që kam bledh buxheti shtetit, as në rritjen e konsumit, të dhënat që besoj keni ndjekur raportet e dhomës gjermane të tregtis, të dhënat që vijnë nga bizneset janë për një situatë pesimiste nga pikpamja bizneset dhe munges investimesh, po unë shpresoj shumë që të ndodhë. Kjo nuk ka lidhje, rritja ekonomisë nuk ka lidhje me asnjë parti politike. Është diçka për ekonominë, për biznesin, për shqiptarët dhe nëse është një temë për cilën kam folur shumë edhe kam kërkuar shumë, kemi dhënë edhe oferta konkrete për qeverinë pas një lloj xhelozie për t'i zbatuar ato, është ekonomia. Qeveria duhet gjykuar nga investimet ose më saktë kontributi i saj duhet gjykuar nga investimet që bën investimet strategjike që bën në porte, aeroporte, në rrugë, në autostrada, a janë investimet e duhura këto të qeverisë shqiptare, nëse kemi parasysh se turizmin dhe bujqësini ka shpalur si prioritet? Unë nuk kam parë absolutisht asnjë investim strategjik të qeverisë. Kam parë disa tendera dhe koncesione që janë hapur, kam parë lëvizjen e transferimit pronësisë në aeroportin e Rinës nga një kompani amerikane në një kineze dhe pastaj në një shqiptare, kam parë aeroportin e Vlorës që ka hapur 4 herë një tender që është anulluar, dhe disa tendera të tjerë sporadik, koncesione të cilat deri më sot nuk ka asnjë rezultat konkret. Shembulli më i mirë është qukës Qafploç, rruga që të çon në Korçë ka 8 vite. Një shembull tjetër shumë i mirë është rruga Elbasanit. Pra, janë më mora dy, por mund të martë një të njëgjë edhe në drejtimin tjetër, bypassi Fjerit, 2013, në ishe pothuaj se drejt përfundimit, për 8 vite me zi po përfundon, një pjesë të tyre janë pjesë edhe fonde që janë fonde që manajohen edhe nga donatorët ose fonde donatorësh. Deri më sot nuk ka një bilanc në investime publike serios, unë nuk shofa asgjë strategjike, të them të drejtën, nuk shof absolutisht asgjë strategjike. Në pjesën më të madhe të rasteve, lexoj lajme bombastike, tuneli Llogaraz, po gjëra konkrete unë nuk kam parë. Por ndërkohë, këto që janë përzgjedhur, supozojmë tuneli Llogaraz, boshti kryesori rrugës që nis nga Thumana dhe përfundon në Rogozhin, ju duket vizioni qartë apo... Nuk ka një strategji, ndërkohë që flasim, nuk ka një strategji për menaxhimin e sistemit rrugor, për të ditur se ku do të shkojë Shqipëria mbas 5 vitesh. Jemi thjesht në çështje tekash. Meqense përmendët rrugën e Thumanës, domethënë që presupozohet që të kalojë të gjithë vendin. Para 2 vitesh, si rezultat i procesit të Berlinit, Shqipëria kishte mundësinë që të aplikonte për fonde për autostradën Adriatik-Ioniane, që përfituan shumë vëndet tjera, që do lidhë të gjithë këto vëndet dhe një piesë e kësaj autostrade kalon dhe në Shqipëri pikërish nga këto qytete. Nuk aplikoj qeveria shqiptare atja. Me një standart rrugësh europiane, 5 milion euro për rrugë nuk aplikoj, ndërkohë që kishtë hapur një tender tjetër që e ka quar në 21 milion euro për kilometr pikërisht këtë aks rrugor. Unë nuk shoh një strategji për zhvillimin rrugor hekurudhor të Mirëfillë, të shoqëruar kjo me nga një buxhet. Unë shoh për momentin një listë dëshirash me kostot fryra që po vendosin një rrezik të vërtet buxhetin e shtetit dhe që po cënojnë edhe sigurinë fiskale borxhin. Nuk ka një planifikim sikur ndonjëherë, nuk ka një planifikim për të gjitha projektet, po të shikosh buxhetin e shtetit ka vetëm fonde për vitin e parë që nuk pasohen me fonde për vitet në vijim, ndryshon buxheti që është kthyer si një fletore bakalli, si një listë që kushdo shkruan e heq çfarë do nga buxheti, ndryshon 6 herë brënda vitit dhe rezultate konkrete në këtë, pra një strategji konkrete, unë nuk e shikoj akoma. Sigurisht që unë do kisha
përshëndetur me shumë dëshirë çdo gjë që mund të kishte një impakt konkret, një impakt për shumë për qytetin e Tiranës. Tirana ka pasur 5 unaza, po bëhen 6 vite në detyrë kryetari aktual i bashkisë dhe i vetmi projekt gjysmak është unaza re e Tiranës, që nisi si nisi dhe ajo aferë korruptive dhe akoma nuk ka përfunduar. Pra, këtë strategjin, vizionin për sistemin e integruar nuk e shoh akoma. Flasim do në për çfarë po do ndodhë në Partinë Demokratike, sepse në shtator fillon parlamenti i ri. Cile do e të qasja juaj ndaj këti parlamenti? Si do merë një piesë, ndërkohë e keni konsideruar zgjedhje 25 prillit, një masakër elektorale, si do reagoni do në këtë situatën e krijuar që ndodheni mandatin e tretë në opozitë? Unë kam qenë përfshirë në këtë fushat elektorale si drejtuese politike dhe kam qenë një nivel tjetër, kam parë më shumë, kam pasur akses më shumë, dhe sigurisht të kam prekur teritori më shumë sa më parë, kështu që mund të bëj edhe një krahasim se çfarë ka ndodhur me 25 prill. Unë besoj që ka qenë një proces i cili ka ndryshuar vullnetin e shqiptarve jo me 25 prill, jo ditën e zgjedhjeve, po që nisi pak nga pak nga ndryshimet në kodë, nga ndryshimi fletës votimi, nga eliminimi koalicioneve, nga përdorimi masivi buxhetit shtetit me një operacion që nuk është parë ndonjëherë, 120 milion euro vetëm për tërmetin, 60 milion euro vetëm muajin e fundit. Pra, një blerje votave me buxhetin e shtetit, për të rikthyer edhe këtë çështje korrupsionit, pa ju dridhur syrin sepse e dinë që askush nuk do mbajë përgjegjësi, një shkelje ligji me të dyja këmbët, sepse askush nuk u dënua as për 2017-ën, askush nuk u dënua as për zgjedhjet lokale të Dibrës. Pra, askush nuk mund të më thotë që nuk ishte një masakër elektorale. E kam parë vetë dhe kushdo që ishte i përfshirë në fushat, sigurisht që e ka parë, e ka ndjerë dhe e ka përjetuar. Është e vërtetë që ne në shtator nuk do jemi në qeveri. Dhe askush nga ne nuk ka iluzionin që të themi që jemi fitus. Nuk jemi në qeveri, sepse ndodhëm pikërisht këto element që unë përmënda dhe që fatë mirësish raporti para pra kjo dirit nga ka dhënë të drejt. Besoj dhe raporti që del për pak dit do jetë po në të njëtët tema dhe në të njëtën tendencë për që ka ndodhur për krimet elektorale. Unë e shikoj shtatorin sigurisht si një mënyrë për të vazhduar ato beteja që Partia Demokratike ka pasur dhe që besoj që mund na sjellë me një temp të ri dhe me një fuqi të re. Nuk të bëj këtu fare lajm kur të them që është diskutuar gjërësisht fakti që do jetë ose jo Partia Demokratike në parlament, është thënë që ne do të përdorim të gjitha institucionet, duke përfshirë dhe parlamentin, dhe nuk është diçka e re kjo. Sigurisht që në shtator, institucionet dhe strukturat e Partisë Demokratike do të formalizojnë këtë vendim edhe me mënyrën si me strategjin që do të ndiqet e me radhë. Por unë besoj që parlamenti i ri duhet shfrytzuar maksimalisht për hetimin e krimeve zgjedhore dhe duhet shfrytzuar maksimalisht tani me 15 deputet më shumë, njëkohësisht edhe për pjesën e korrupsionit. Për të denoncuar korrupsionin edhe për të vendosur, besoj për të hedhur dritë, besoj me aq mundësi sa ne kemi. Çfarë shkoi që nuk i fituat zgjedhjet? Ju besoj që më dëgjuat. Jo, ju thatë donë që vetëm gjithnjë faji është diku gjetë kështë. Jo, nuk them që është diku gjetë. Po donë në proces analize, tani brenda Partisë Demokratike. Ditën e njëjtë kemi një mbledhje kryesie pikërisht për këtë arsye. Po, çfarë do thoni aty donë? Çfarë nuk ka shkuar si pas jush brenda Partisë Demokratike? Unë për zonat e mia kam përgatitur një raport që e kam dorëzuar, dhe sigurisht që këto janë faktorë të jashtëm që kanë ndikuar në vullnetin e votuesve dhe që kanë ndodhur në terren, që ka ndodhur realisht në terren. Në zonën që po flasim, është zona ime elektorale, Dega 2, këtu ku jemi, unë kam rritur rezultatin me 5200 vota për Partinë Demokratike, shtesë, 56%. Më shumë se ka që nuk besoj që mund të arrija një rezultat më të mirë, po prapë nuk ja dolëm, se pala tjetër përdori të gjithë instrumentat që unë përmënda duke dhënë edhe para, duke blerë dhe vota, po pavarësisht kësaj. Unë gjykoj që ne kemi nevojë që ta kthejmë Partinë Demokratike në një parti elektorale, që të jemi pak më fleksibël në terren. Mendoj që është e nevojshme që të mos kemi shkëputje me qytetarë dhe me elektoratin,
mos të zhvillojmë gjitha kauzat ndoshta nga platforma që janë larg elektoratit, po të zhvillojmë me qytetarët për të krijuar frymë dhe për të ngritur frymë. E vetmja gjë me të cilën unë mund të identifikohem në këtë moment, pikërisht për ato që unë kam ndjekur, lidhet me faktin që ne dolëm pak më vonë në teren se ç'doli kundërshtari, po në fund ditës kundërshtari ishte në pushtet. Dhe ishte duke përdorë pushtetin, nuk është se ishte në kontakt me qytetarët. Unë besoj që një proces i plotë ristrukturimi dhe hapje e pret Partinë Demokratike. Ajo që kemi arritur në këto zgjedhje sigurisht që nuk është maksimumi. Unë e besoj që fryma ishte jashtëzakonshme dhe që na kanë votuar qytetarë që ndoshta as ne nuk e prisnim që mund na kishin votuar. Në disa zona, sidomos këtu në Tiranë ku blerja e votës, ndikimi kriminal ishte minimal, kemi arritur rritje të tilla 50-55%, por mendoj që Partia Demokratike ka nevojë edhe për një fazë hapje, përfshirje, në fund ditës ne jemi parti intelektualësh, përfshirje mendime të ndryshme, përfshirje intelektualëve, që besoj që do na bëj veç mirë. Me qartë. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit dhe ju, ishte kënaqësi. Rikthehemi sërish në studio. Do flasim sërish për politikën shqiptare, por një politikë të 200 vjetëve më parë. Do flasim për një botim të Akademisë së Shkencave me autor profesorin Irakli Koçollari, korespondencë dhe doshkrime të Liali Pash Tepelenës. I ftuari i radhës në studio është profesor Irakli Koçollari. Profesor, mirëmbrëma, faleminderit për pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën që më dërguat. Ky është libri juaj i sajt për Ali Pashën, sepse në perceptimin tim është që ju jeni njohës i më i mirë i tij, po nuk e di sa libra keni shkuar të për Ali Pashën. Do të jenë ja 9 libra. 9 libra. Ky donë korespondenca dhe dorëshkrime të Ali Pashës. Çfarë vitesh vëllimi i dytë, çfarë vitesh përfshin? Dhe kujt arkivave jeni referuar që keni? Do ta filloja me për të thënë që Aliu është i pari monark ose mbështeti në të gjitha hapësirat ballkanike, i cili krijoi protokoll sekretari që hartonte korespondencë, dërgonte korespondencë jo vetëm brenda vendit, jo vetëm strukturave të ka pasur dhe Skënderbeu atë kishte palëngjëllin, kishte një kancelar. Kishte një kancelar, por strukturë ne skemi kaq korespondencë, kaq dorëshkrime, urdhra, udhëzime, ankesa nga populli, listat e taksave, evidenca punimesh të ndryshme, fortifikimesh, komunikime me monarkët e Europës, me ministrat jashtëm, me kryeministrat e Europës, të Britanisë, të Francës, president, monark, ministrat jashtëm, ka brenda kësaj radhe korespondence, ka informacione mbi zhvillimet politike në Europë, me që e filluat me politikën në tërësi, sepse ndihte në mënyrë shumë aktive të tëra zhvillimet, marrëveshjet ndërkombëtare, frontet e luftimeve, duhet kemi në konsiderat faktin që jemi në epokën e Bonapartit të madh, dhe frontet e luftimeve shtriheshin dhe ai ndihte, ka informacione nga Salamanca e Spanjës dhe deri në muret e Moskës, ku kanë shkuar ushtrit, çfarë qëndrimi po mbajnë, cilat janë humbjet e njerëzve. Ai merrte informacion të vazhdueshëm për fushatat e Napoleonit? Po patjetër. Po patjetër sepse i duheshin jashtëzakonisht këto për dy arsye të që janë më kryesore. E para, ai ishte shpallur hapur që nuk do të lejonte një invazion të mundshëm të fushatës bonapartiske në territoret e pashallëkut të tij, sepse ato u synuan nga Bonaparti. Bonaparti zbriti në Ballkan, zbritin pjesën veriore të Ballkanit Dubrovnik, që ai për herë të parë vlerëson. Profesor Ilirikum. Bravo. Don çet pushtimet, don çet me këtë don 1799-ën pasi mundi Republikën e Venetikut mori gjithë zotrimet gjithë Bregdetin Dalmat. Unë shkruat traktatin Tilsitit mbas asaj dhe me mbi bazën e marrëveshjes të traktatit Tilsitit në 1807-ën. Ati i dha e drejta Bonapartit të merrte të gjithë zotrimet e venecianëve. Po. Jo vetëm Venedikun që mori, por zotrimet e tij ishin në të gjithë territoret bregdetare kryesisht të Ballkanit, duke filluar nga Dubrovniku dhe pastaj zbriste në territoret e Greqisë, po thuaj të gjithë qytetet bregdetare të asaj që
Venecia i ka pasur që nga vitet 1200-1300, të mendojmë që ishte superfuqi e kohëve. Dhe gjithë... Zotrusja me zdeot. Po thuaj Zotrusja gjithë me zdeot. Dhe traktatit Tilsitit i dha ishujt Jonian, ata që ishin më në gojë të teritorive të Alipashës. Dhe jo vetëm aqë, po i dha dhe disa qytete bregdetare... Korfuzin, Zakin... Zakin, thonë, Lefkadhën, Itakën, të gjithë, të shtatë ishujt. Dhe jo vetëm aqë, po i dha dhe teritore brenda pashëllëkut Janinës, të cilat kishin gjenë zotrime veneciane. I dha Pargën, i dha Prevezën, i dha Butrindin, Butrindin atë fortesën që është në hyrje të kanalit Butrindit. Është kalaja veneciane që e vizitojmë. Është edhe tjetra ti në hyrje, është edhe një që ka qenë thjesht garnizoni venecianve. Dhe kur erdhën ushtrit e Bonapartit në vënd të venecianve atë, a i ndje u rezikun. Jo vetëm ka aqë, po mori informacionare për punimet dhe informacionet ushtarake që filluan të mbledhin ushtrit e Bonapartit. Bila i ka një përplasjet fort aty. Dhe këthejmi të ka jo që thatë përse i duheshin informacionet për zhvillimet ushtarake të Bonapartit në për Europë. Sepse a ishte i angazhuar në disa fronte luftimesh. Por ndërkoj synoj i teritoret e tia. Dhe a i kapi një nga generalit më të famshëm që kishte, që ishte guvernatori shtatë ishujve të Jonit, frances, që vendosi Bonaparti, François Rosset, e kapi në aktivitet për të krijuar teren për të zbarkuar. E arestoj bile a i vdiq që atë rrugës që i jetëshonte për në Stambol të arestuar. Jo vetëm kaq, po kur i pa që ishte i angazhuar shumë në frontet, sepse ishte pregatitur, Franca ishte pregatitur për të zbarkuar si zbritin Dalmaci, si shtatë ju, dhe gjeti momentin kër ata ishin të angazhuar në fronte luftimesh, shumë të ashpra, edhe në frontin e lidjes dhe të përndimit ushtrit e Bonapartit, a i goditi. I goditi në Prevez, bile ka bërë atje, kishte organizon shumë të fuqishëm francez në jamori të Prevez, shumë e përgjakshme, dhe për atje ka filluar pasta një propaganda e një qëndërim politik anti-Ali dhe anti-Shqiptar nga më të egrit të Bonapartit. Është korespondenca që unë do bëtoj, e pa njohur, për e theme dhe njërë, e pa njohur, do thoni ju, është... Ka pasur letër këmbim të drejt për drejt mes... Ka pasur. Mes Perandorit dhe Alipashës? Po, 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 ka pasur. Dhe ato vinin në përmjet... Për qëfar shkëmbenin? Ato, fillimisht ata kërkuan që Alipasha ti ishte aleati tyre, por në ti gjithë të kotë ti hapte dhe portat pa rezistencë. Film në basë këti momenti, anglezët që ishin fuqia kundështare nëmër një, e francesve, mbritën me të shpejt të Alipasha. Në mënyrë jo të hapur, sepse francesët kishin mbritur dhe vëzhgonin çdo lëvizje të ti, e survejonin Mali. Mbritën me të shpejt anglezët dhe ka bërë një takim shumë interesant, jashtë zakonisht interesant, të fshejt, në sytë francesëve pa e kuptuar, francesët që a i po takoj me përfajsus të anglezë. Dhe atëra i takojt me për të parë, fizikisht, me përfajsusin britanik, që atëra ishte fare i ri, dhe të bëm për shtypje, ishte rreth 24 vjeç, William Martin Leake, i cili vite më vonë do të vinte, është 1807, po Leake-u kishte ardhë njërën për para, bashkë me një shef, me një ujkë të vjetër të shërbimeve ushtarake dhe informative, i cili është edhe njëri shumë i kulturuar, i cili ka dhe në informacionet para dhe fatkesish ende nuk njët, sa duhet, dhe anglezët të thënë, e thënë me pak fjalë, anglezët ishin pajtë interesuar të dini dhe të pyesin Alipasha, sepse ishte bërë faktori, ishte fuqi, ushtarake, ekonomike, po dhe me potencial njërzor në të njëtën kohë. Do të pranonte ofertën franceze për një tërheqje të zbutur dhe futjen e trupave franceze me hir edhe me pahir në teritorin e ti? Profesor, ti marim gjërat me ratë. Po, po. Po flasim do më për diplomacin e Alipashës, por ndërkohë teritori që a i kontrolonte ishte sovranitet Osman. Po. Cilat ishin raportet e ti me portën e lartë, me perandorin Osmane, dhe si shpegohet, se duket pak paradoksale, që një, se në kushtet e sot me donë, që një prefekt i një shteti të vendosi kontakte njërë pavarur, ose nuk e dim, me shtetet tjera, si funksiononte, po. Naturisht, a ishte një pjesë e perandoris Osmane. Se si funksionon të dhe si shpjegohet kjo që thatë dhe me të drejtë, a i ndihje në mënyrë ideale të gjitha konjunkturat politike, brënda për brënda perandoris, për ato që i interesonin, dhe natyrisht, kur gjente të qarat, a i punon të për ato interesa që kishtë. Do të them një gjë në mënyrë më konkrete.
Ideja ti për shkëputje dhe për krimin e shtetit pavarur ishte e hershme. Nuk lindi, shpesh thuhet ose qarkullon në njëri që në fund kur filloi të shikoi dhe popujt e tjerë të Ballkanit ose ashtu. Brenda pjesës dhe territoreve të Perandorisë Osmane, në vitin 1803, 1802, ai ka një takim me përfaqësues të lartë rus. Dhe ka biseduar me ta dhe ka kërkuar që mesazhin e tij t'ia përcjellë carit të Rusisë, se ideja e tij ishte të shkëputej dhe të krijonte një shtet pavarur. Aleksandri i parë. Mesazhi i tij shkon atje. Dhe i thonë, mbas disa marrëveshjes, për ta thënë në mënyrë të përmbledhur, ata kishin pretendim, natyrisht i thanë, ne mund të të mbështesim me këtë ide për të shkëputur nga Perandoria Osmane dhe krijimin e shtetit tënd, por edhe ne kemi kërkesat tona. Ishin të interesuar rusët, se dhe ai kërkesë nuk e bëri kot. Cila, pse ishin të interesuar? Sepse rusët ishin me Turqinë një konflikt shekullor. Për Dardanelet. Po jo vetëm për ato, më thënë, zgjatja, shtrirja e Rusisë drejt territoreve ruse dhe nga ana tjetër luftrat e Perandorisë Osmane për të qëndruar në ato e hapësira ekspansionit që kanë pasur, ka qenë një luftë që vazhdoi ju e dini për gati 300 vjet me radhë. Po. Konfliktet shtrihen deri në shekujt modern, në kohët moderne të tyre. Dhe duke ditur faktin që ata ishin konflikt me njëri tjetrin dhe interesat ruse, ai ka biseduar me rusët. Dhe rusët i kthejnë këtë përgjigje, po, jemi dakord të më bëjmë. Pse ishin? Sepse rusët ishin të interesoj që të hapin një front në mbrapa shpinën e Perandorisë Osmane, të fusin mes disa zjarreve atë, që të lehtësonin barën e konfrontimit tet a tet me të. Përse nuk funksionoj? Kanë arritur deri aty, është e çuditshme, sa të nënshkruhet dhe një marveshje, traktat, marveshje ndërkombëtare, e tituluar kështu siç ja u them, për shkëputjen dhe krijimin e shtetit të pavarur nën monarkun Ali Pasha. Aty janë pikat e marrëveshjes sekrete, janë çfarë kërkon Turqia, më falni, Rusia nga Ali Pasha, dhe çfarë kërkon Ali Pasha prej Rusisë, duke qenë një nga fuqitë më të mëdha ushtarake, e kërkon mbështetjen e tyre, edhe me armatin, por ndërkohë duke mbajtur të tensionuar Turqinë në krahun tjetër, për të ndihmuar edhe me flotë sa të ishte mundur, dhe ka një sër kërkesa, janë 12 pika, kë është marrëveshja ndërkombëtare midis palëve, është marrëveshje sekrete, është duket që është hartuar nga juristë të mirëfillt. Dhe ata kishin kërkesat e tyre që grekët të trajtojnë në mënyrë të barabartë, ortodoksët mos trajtojnë në mënyrë me ligjet që ka Perandoria Osmane dhe të jepen të drejtat që ata duhet i gëzojnë e tjera me radhë. E thash këtë për të mos u zgjatur, marrëveshja është, ekziston, dhe e thash sepse idenë shkëputjes ai ka pasur herë, ndoshta është monarku i parë që nën influencën e iluminizmit dhe të idealeve të iluminizmit francez, ai fillon dhe formon në kokën e tij konceptet e shkëputjes dhe të shtetit pavarur, por dhe të duket pak larg doon. Jo, jo. Se Robespierre, jo, jo. E Dantoni dakord doon që u bazuan tek iluministët, te Rousseau dhe Voltaire, por një pasha në epir çlidhje kishte me iluminizmin. Jo, e di si thot një nga armiqtë e tij më të betuar Ali Pasha derisa vdiq, edhe mbasi vdiq ka qenë konsulli francez François Pugvili. Po. Pugvili ka ardhur dy herë në Shqipëri. Në radhën e parë është shumë objektiv në ato që ka shkuar, se në dy rastet ka bërë kujtimet e tija. Mbajtur ditarë, ta ishte edhe konsul, ishte në të njëtë kohë dhe spion, edhe raportonte për misionin që kishte ardhur, por nga ana tjetër, a ishte njëri me kulturë. Dhe tjetër detyra e tij ishte tjetër pasioni si një njeri i kulturuar. Veç informacioneve zyrtare që dërgonte, a i mbante dhe shënime. Është marrë me arkeologi, është marrë me etnografinë, është marrë me studimin e folklorit të dy popujve, të grekve dhe të shqiptarve. Kur ka ardhur radhën e parë, ka ardhur dhe thana krejt të çuditshme, sepse ka dy botime, po dy janë të ndryshme, që tregon edhe karakterin jo korrekt, ose jo të qëndrushëm, të ndikuar shumë nga politika të Pugvilit. Radhën e parë ai u kap rob nga piratë marroken kur kthehej nga fushata e Egjiptit drejt Francës. Piratë marroken zakonisht kur i kapnin këta i shisnin me sepse robi kishte çmim të lartë. Si që me kap Al-Qaeda sot, do një taj një... Po, dhe shiten me... Atere kishin kostën më të lartë, e kishin robrit me funksionet të lartë në hierarkinë shtetërore. Dhe të vëndeve të pasura. Po. Dhe, tamam në të kohë,
për fatin e tyre, tet funksionarë të lartë, se kishte ushtarak të lartë, general kishte politikan francez, ishte edhe ky dhe ishte doktor i shkencave Pogvili. Ania pirate marokene kapet nga një anije, Aliu kishte marr dy anije të vogla, korverta. Dhe kishte me marinar Ulqinakas. Duhet të futem detaj për të thënë, perandorisë osmane me traktatin ndërkombëtar nuk i lejoi dalja në Adriatik dhe në Jon. Një nga elementet që ky filloi të kundështonte këtë dhe të krijonte në idenë e krijimit të një shteti të mëvetësuar, me gjithë traktatin dhe varësinë nga perandoria osmane, ai krijoi një flotë të vogël. Dhe një nga këto korvertat në mënyrë të çuditshme i kap marokenët. Kap si të robërve. Pa. Dhe kur marrin anijen, kapin dhe arrestojnë ata marokenët, futen brenda në ato bodrumet e saj, gjejnë aty Pogvilin dhe tjerë. Vajnë e çojnë ke Ali Pasha për ta thënë shkurt. Dhe Ali Pasha i pasë që ishin, çfarë përfaqësoni ta, do t'ju gjej mundësinë t'ju dërgoj unë në Francë. Sa t'jeni atje, nëse doni të punonin, do t'ju paguaj me një kontratë, bën kontratë e mban atje, që ndonë 9 muaj. Dhe kur shkthyen në Francë mbas 9 muajsh, Pogvili ka një libër në oborrin e pashait të Janinës. Me shumë mlef për shqiptarët. Jo. Çuditërisht, ja kjo është e çuditshmja, për shqiptarët flet siç i ka parë. Se nuk kishte as interes, as synime politike. I ka parë siç i ka parë dhe ashtu i përshkruan. Me virtytet e tyre më të mira, me mikpritjen, me tiparet, me bukuritë natyrore, me të gjitha. Kur fushata e Bonapartit 1807 merr ajo që përmendëm pak më përpara, traktatit Tilsitit jep basi merë dhe Venedikun dhe gjithë zotrimet dhe venecian dhe vinë aty me qëllim për të zbarkuar dhe për të invaduar, ideja tyre ishte invazioni, bile këtia u thonë ushtarakët anglezi ato në liut, qëllimi i tyre është prit një sulm të mund shumë atë e kushta mërmëndja. Ti si do të presësh? Invazioni do të uapësh portat, apo do të kundështosh një invazion të mund shumë frances? Do të jo në të ta kundështoj. Dhe ata e ndihmojnë. Unë kam deri mbështetje mushtarake që i kanë dhënë anglezët. Deri artilerin që i kanë dhënë për fortesat që kishte. Unë e kuptoj donë synimet e anglezëve dhe të rusëve për ta fuqizuar Aliun si një diversion ndaj perandorisë osmane. Por nuk arrita kuptoj donë perandoria osmane si nuk e vinte zap këtë pjesë të territorit saj. Dhe donë për dekada me radhë dohon linte këtë kashillë këtë... I bënte presione shumë të mëdha edhe porta i bënte, por naturisht porta e dinte dhe fuqin, ishte bërë faktor, de facto, e kërcënonte bilen 13 në bas këtyre ngjarjeve që përmendëm, ajo u bë gati kur Aliu zgjeroi kufit e ti, mori pashallëkun e Beratin, mori Ohrin, dhe de facto u bë pashallëku edhe geografikisht, më i madhi geografikisht, më i fuqishëm, më i ushtarakisht dhe më i madhi numerikisht si popullsi. Dhe natyrisht ajo dinte se çfarë fuqi kishte perandoria. Dhe tamam në 13 ai kërcënoi tha që do të organizojë një fushatë të madhe ushtarake për ta shfarosur njëre mirë. Nuk e bëri dot në atë kohë. Jo vetëm kaq, po edhe ky ndikonte. Kishte përdorte edhe miqtë e tij, ka pasur në port. Është një univers i tërë. Kishte në portën kapo Quhedarin dhe kapo Qehajajin, do të thënë njerëzit më të afërt të Sadrazemit ose të kryeministrit. Me çfarë funksione përkojnë këto? Me para? Si? Me çfarë funksione është përkojnë këto që thatë kapo Quhedarin? Janë njerëzit, janë këshilltarët më të afërt të sultanit. Po. Është kryeministri Sadrazemi që është kryeministri, po edhe ministrat e tjerë, ministrën jashtëm që i kishte si funksione gati të tillë perandoria osmane, por edhe që ndikonin zakon ushtarak të lartë. Ke i parasysh që gjatë gjithë kohës, në këtë kohë që flasim ne, për shembull është të përmend dije për ktheja dy dokumente të tjera, për një Sali Korça, e panjohur fare, një nga ushtarak më të mëdhej në fushatën kundër Serbisë, sepse është rebelimi i Serbisë atëre, bile komandanti kryesor i forcave, i cili pas ka korespondencë me Ali Pashën. Dhe ky i thotë që ndiko për të ndryshuar mendjen sultani për ofensivën ushtarake që do të ndërmarr kundër meje. Shiko, edhe perandoria osmane është e çuditshme, ka ndjekur disa politika që edhe ne nuk dëmë detaje. Për shembull, ai mori pashallëkun e Berat, pashallëku i Berat ka qenë nga pashallëqet më të vjetra në territoret e Arbërisë nën pushtimin osman.
dhe ka pasur marrëdhënie të mira. Mendoni që Pashai i Beratit ishte krushk me Ali Pashën. Ali Pasha, dy djemtë Ali Pashë kishin marrë dy vajzat e Pashait Beratit. E megjithatë, për faktin që ai u lidh me francezët dhe francezët organizojnë një komplot madh, ai e goditi dhe e mori atë. Ndoshta ishte edhe ëndër ajo, sepse e Aliu për të zgjeruar kështu. Ndërkohë Porta e kërcënon, por prap nuk e godet dot, sepse i bënin dhe ata llogaritë. Dhe kjo ndodhte jo vazhdimisht, jo rall. Kur bëheshin shpesh fakt, por aja ata kryenin detyrimet që kishin ndaj Portës, kishin taksat kryesisht, sepse luftat përse e bënë në fund fundit, për paran, për pasurin. Ajo dhe shikonte që paka shumë i bindeshin deri në atë masë që duhej Portës, pastaj edhe i pranonte si të tillë Porta. E kërcënoi që të rriqej nga Berati, nga Elbasani dhe nga Ohri, nuk u troq, u bë gati për ta sulmuar, nuk e sulmoi dhe ka një periudhë paqeje deri mba 10 vjet të tëra, nga 1812 deri 1822, do të thonë 10 vjet të tëra. Dhe 22-shin kur de facto ishte shkëputur, dhe nuk e pyeste më, jo vetëm se pyeste, por nuk dërgonte as taksat që dërgoheshin periodikisht 2 ose 4 herë në vit. Dhe që edhe në marrëdhënie me të tjerët, ai ishte rebeluar tërësisht, strukturat nuk i bindeshin dhe nuk shkonin, sepse Peranoria Osmane përdorte forcat e Pashalleku kundër Pashallekut që rebeloi. As në këto nuk i bindej më, e pa që kjo krijoi të çarrën e madhe, sepse edhe për Europë po flitej de facto, Greqia porsa kishte filluar tendencat për shkëputje, sepse aty e Aliu i kanë të gjitha themelet, ta atëherë të jap goditjen për të prerë udhën dhe rrugën për pjeket që ka filluar kjo split, çarja e madhe brenda perandorisë. Dhe e bëri këtë. Fati keq i Aliut dhe fati madh i perandorisë osmane është që në konferencën e Vienës më 1819 fuqitë më dha europiane vendosën të mos cënojnë kufit e Turqisë europiane. Dhe këtë e ka pritur me ankth Aliu. Do të thënë, kufit mbetet në ato kufi që është, mos lejojnë shkëputjet. Kur i kanë sirë lajmin, ka disa materiale, për këtë është të tronditur pa mas. Dhe ka bizeduar me anglezët edhe për të marë pargën. Nuk e jepnin anglezët, se këshin marë anglezët nga francezët, gjithë zotrimet e tyre, që i marën francezët, më pas... Për një digresion fare të vogël se për më në pargën. Po, po. Dhe në perceptimin tim do më për figurën e Aliut, duket se shumicën e luftrave i ka bërë për të shtënë në dorë pargën dhe bitë 20 vjetës, i vinë të rotull do në herë, nuk ja mërë të herë si ja mërë të do të Venetikut, herë si ja mërë të do të Bonapartit, ndërkohë në luft me Napoleonin, për ta marë në zotrim pargën. Dhe e mori vetëm një vit para se të vdiste. Përse e kishte kaq... 19-3 vjetë para se vdiste. Para 3 vjetë para se vdiste. Përse e kishte kaq obsesion atë qytet? Aji i shikonte si kërcënimin potencial të gjithë të baza ushtarake që kishte brënda teritorit të ti, ose të ndryshme baza ushtarake kontinentale, brënda teritorit kontinental të ti. Kur erdhen francezët në përmjet dhe morën butrintin pargën dhe prevezën, a i ka kapur, unë nuk i them dot një kotë shkurte që kemi, a i ka kapur informatorët dhe informacionet që udiqme që do të shikoni në vëllimin e tret, dhe ka pasur rjetin e informatorët, s'ka pasur shtetë, atër i sadoj i vogur që mos kishte, nuk mund të qëndron të ishte, qoftë edhe një pashallëk i vogur pa informacionin. Që vinë, janë informacionet që udiqme për gjithë pregatitjet, edhe me kë konkretisht mblidhe natën francezët, dhe paguajnë para dhe uqojnë armë për të pregatitur ngritjen e Paris së Labris, të Vlorës, të Çamris, të Gjirokastrës, për të ngritur të gjithë bashkarisht në një ofensiv dhe për vrasje në Ali Pashë. Në këtë që u quajtë lidhja shqiptare, e organizuar me këtë emërtim, janë dokumentat e arkivit francesë. Janë të çuditshme shumë, sepse ne pastaj shkojmë në banalitetet e tjera dhe na dukej që ç'është ajo që themin e shpeshë përmendim, dalin njerëz lloj-lloj tani dhe thonë që po jo, atë kardiqin i vrau atë bëri masakrë kështu sepse i kishin përdhunuar nënën. Këto janë në ato banalitete, më tha gjyshi, më tha gjyshi, nuk bëhet historia ashtu. Po të shikojmë arkivat franceze, vetëm për këtë çështje.
Te Hani i Valares, i Biri Hanko Kapes, Vraumet Pabes, 705, do në këto... Po. Ka dëshmi për këto, do në masakrat që ka bërë? Po, është folklori popullor. Po. Unë tani flasë që farë tonë arkivat. Francezët janë pregatitur seriosisht, duke qenë, këthejmi pak në retrospektiv në ato që thash pakon parë, duke qenë që Aliu bë penges për një invazion, për një zbarkim të mundshëm francez në teritorit e Ballkanit Jugor, dhe natyrisht duke pasur informacione që ata kishin mbështetje serioze anglezët, dhe anglezët ishin në aleancë të plot me Ali Pashën, atëherë ata fillojnë organizojnë, sepse kishin të treja këto baza që përmenda. Kishin dhe pashajnë e Beratit. Pra nuk është një hakmarje, nuk është një marje nderi, por shkypja e një rebelimi. Dhe ju duhet dini dhe një gjithje. Absolutisht jo. Masakra e Beratit në Kardhij. Absolutisht jo, të lutem ma dëgjohë. Dhe në këtë kohë, Beratit, pashalleku i Beratit ishte dhe Vlorën në Varsia, ishte brënda, ishte pjesë e teritoreve të pashalleku të Beratit. Dhe kishte Vlorën, bile pashaj Beratit, shikosh letrat me sekretarin që i ka drua, hajdeni, i thot, meren i Vlorës, është interesin tuaj, i thot francezve, hajdeni, ju lutem sa më parë. Dhe gjitha këto i ka marrë vesh, dhe që gatuaj, dhe me vrapë vete godet, ka qenë situatën më kritiket i jetës ti, më 1810-ën, për të parandaluar, për të prevenuar një goditje të madhe që do t'i jepni e gjithë kjo aleancë, lidhje francezve që e kjo e mërtuan lidhje, a i godet me njerë Beratin, s'kishte rrug tjetën, që e kishte Krushkun që u përmenda. E goditi e mbajti për 2 muaj gjysëm e mori. Ikua ju aratis, pasha Ibrahim Pasha, Krushku i tia. Policia e ti, Tahira Bazi, që ishte shefi policis për pasha Lekun e Janinës, e gjeti të fsheur si murg në manastirën e Zvërnecit, të fsheur, dhe e mori Ibrahim Pashën dhe futin burgjet e Janinës. Dhe a i shpjegoj të gjithë lidhjet, ka korespondent. Sekretari tia ishte njëri Ali Pashës. A i bënde edhe lidhjen me francezët, po ndërkoj informon të Ali Pashës, po ndodhin këto. Dhe basi mori Beratin, u të rënditën nga themelet. Vajti goditi Beratin, atë, më falë, Gjirokastrën. Dhe të gjithë meturinat e kësaj lidhje, dhe tyrojnë dhe shkojnë Kardiqë. Kardiqë ishte një pashallëk i voglë, ishte më vete, në pikpamjet të organizimit shtetëror. Dhe që aty të gjithë këta krerë, i dërgojnë letër franceze, po të lexoj letrat që i dërgojnë këta franceze, i thotë na futët në këtë rrugë. U bëm të tëra këto, tani u katandisëm, lutemi të tajnë në mërni, të sepse ne, të tani presim akmarin e të meshme, jo na futët këtë e ikët. Para masakrës të Valares, ka letër këmbim të bejlerve të Kardiqi që kërkojnë ndihmë nga Franca. Po që ametë të Kardiqi, janë krerë të Labris, janë krerë të Qamris, janë të Kokoaj të Delvinës, janë gjithë paria e këtyre zonave. Do e kishin hedhur në era Ali Pashën. Po. Dhe të shikosh letrat, vetëm një copë letrë t'ju shkoj të ledzoni, se qëfar i dërgoj, janë në arkivat franceze këto dhe i ka marrë të gjithë. Nga cili arkivi francë? Janë në bibliotekën, biblioteka komtare franceze, ka marrë ato, ka marrë dhe dy doshkrimet gjata që do t'i bëtoj, që janë shumë interesante. Ka sa të duash, bibliotekat janë t'hapura, sot. Paguan nga ato bibliotekat online, dhe ka për Shqiprin dhe gjera, a ke vullnet përnof se ka ca budalej, më falni që do t'ja u them, kështu që thonë, po kuj kuj gjeti, kuj ashtu, kuj e gjemër, ka ku duash, më shdo njeri mund të marri sot në biblioteka. A një janë digitalizohen dhe i mërë online. Pa tjetër, kush ullet përnoj, lafe më flet, kush ullet përnoj, na dhe dit, 20 orë, 24 përnoj. Dhe gjitha këto që u thash do t'i bëtoj dhe këto të franceze. Dhe kjo letër, ju përmenda një, sepse ka shumë, që zbulon hapur dhe e thone dhe francezës, që studius francezë shumë i mirë, i fillimit shekullit 20, Bob, August Bob, i cili ka bërë një botim të vogël vetëm bi këto, dhe thot, organizimi i Bonapartit dhe i trupa e Bonapartit për të hedhur në era Ali Pashën, për të vrarë dhe për të kryuar mundësim për të zbarkuar, është nga më, janë shpenzuar mbi 100 milion franga ari për organizimin e kësaj lidhje, për armatimin, për mbështetjen e tjerë. Dhe në fund, kura i godet, i merë tëra këto, e gjithë kjo elitë vetë edhe strehojt në pashallëkun në Kardiqë. I dërgonë në të korespondencë, kuptojë francezë në atë kohë këshin marë fund, ishin në tregje sipër, edhe a ju vetë me trupa, francezë, kjo Ali Pasha. Ishin 700, 600, 700 nga këta kretë paria këtyre krahinave që u thash, i të dërzonit. Nuk pranuan ata. Ashtu nuk e din që ose kini qenë Kardiqë, se unë i kam shkullber dhe më kam për ato, nga vendosi poshtë artilerinë edhe i godit me artilerinë. Në basi nga gjusë more goditje është martilleri e panata që do beshin të sovë, sepse është edhe në i lartësie mate, ju e kini pasuish, ata ngritin flamurit të ajtë të bëjmë marveshje pache, e ata, shizë bëjun të. Kur ju kërkova ju së pranume, ta një këtu, ta gjithë, i në robrit e mi,
ose rini atje, tha, të vazhdoj atë goditjen. I mori, i qoj atje dhe ekzekutoj pastaj të gjithë. Po të gjithë ta janë, mori nuk ekzekutoj ata një pjesë të Paris, të cilë t'i qoj në burgun e Janinës, si që ishte dhe këtë krushkun e tia, Ibrahim Pashën, e Beratit, këta kokajt e Delvinës, janë me emrat gjithë dhe i mbajti në burgun e atje. I kërkoj sultani që t'i lironte dhe nuk i liroj. Qartë. Po si shpegohet don krimi i një shteti nga një njeri brënda një perandorie, nga një njeri që vinde nga hiqi, që vinde nga rruga, gati-gati brigand. Si figur shumë interesante don, qa trajektore ka kjo personaj? Si arriti të kryoj këtë shtetë? Vinde nga një familje, Aliu, që familje fisnike shqiptare. Unë të paktën kam shkuar deri tek gjyshi i tij. Gjyshi i tij ka qenë general. Do të thonë nuk vinte nga një anonimitet, siç mund të mendojmë ne, po një familje humbur andej në fshatrat e thella të Tepelenës, jo. Dhe kishte feudë të mëdha. Vetë qytetin e Tepelenës dhe ato zotrimet kanë veçishti. Po. Do ndër roje karvanesh ishte. Po, më lejo të lutem. Po, mund të them nga cili fshat ishte Bonaparti. Nga i fshat anonim, edhe tani asësht në gjendje njërit më ato të mua, atje në Sardenjë, ku është... Korsik. Më falë në Korsik. Po, se ka qenë ka pasur dhe në Sardenjë para shkuarjes në Korsik. Dhe aty, po të zbresësht tani që të flasim në bashkë, thonë, dhe të shikojnë me targë shqiptare, po të zbresësht, të veshë në Sardenjë, të fshati ku ka qene, do thonë me njërë po panë targë shqiptare, thonë, a do veshë ke shpije të shikojnë shpije në Bonapartitët? Sepse bëjnë lidhje shqiptar-shqiptar, këtë nuk jam nga këta euforikët unë që gjithë shkaj bëjnë shqiptare, por kjo këmë ka ndodur konkretisht ishë për të themë. Tani, që ishte, e njërë nga i familje anonime, dhe me që më përmënde këtë, atërë unë do të bëjnë një paralelizëm. Hygoj, për cilin e folim pak më përpara, i cili ka edhe një poemth, se nuk është poeme madhe, do tjetë një 400 vargje, jo më shumë, ose 600 vargje të shqisë jam gjithë, te ka jo Les Orientales, që ka shkruajtur, që ka për Ali Pashën. Vëllimi Orientalet, vëllimi me poezi dhe me poema Orientalet që ka me... Nga vëndet e lindjes. Po, ka një për Ali Pashën. Kryesisht nga Greqia. Ka një për Ali Pashën. Dhe si që ka dhe Gëtja, si që ka dhe Bajroni, dhe jo më kotë shkruan këta, dy maja e tjerë me radhë, në qofë se do t'ishte njëri pavlerë, nuk do të shkruanin këta. Aqë më tepër të mereshin edhe piktor të famshëm dhe të triqin vëmëndjen edhe deri të mbretërve. Ju e dini që edhe mbreti Gustav i Suedis ka dhe e ka takuar, bile i ka dhurra dhe i në pajton. Se kishte pajton. Pyetja ime nuk konsiston të që është njëri parëmësish në bojo. Jo, do të këthem të ka jo, të ka jo. Si arriti të kryoj këtë shtetë. Do t'ja them unë. Do t'ja them. E para njërë duhet bi këtë paralelizëm. Êshtë nga hiqi, do në të kemi të sinqerë, do në... Jo dhe nga hiqi. Sepse të vish nga një derë fisnike, kur them gjyshit ishte general, edhe është nga general që ka drejtuar në në shërbin perandoris Osmanit, si që kishte shumë personalitete shqiptare, shumë bura shqiptare, me funksione në derën e perandoris Osmanit. Sepse perandorit kudo, në gjithë historinë e tyre, nuk kanë qenë mononacionale, kanë qenë multinacionale, dhe drejtimin e tyre në perandorim romake, edhe arab kanë qenë perandorët e Romës. Dhe aji ka qenë general i cili kishte i peshtë të rëndësishme, veçanërisht për frontet e luftimeve në perëndim. Është njeriu që ka sulmuar për të marrë nga zotrimet veneciane Korfuzin, ka bërë betejën e famshme, dhe Korfuzin perandoria Osmane e mori për pak, dhe aji që e mori për pak ka qenë gjyshi ti, Myftari. Pra ne i ka një prej djemve ti i vuri emri Myftar, si që ndodhë zakonisht të këne. Jati ti nuk arriti dot, është vrarë në luftime Myftari, gjyshi tia. I jati ti, Veliu, që i vuri djalit tjetër Veli, nuk arriti dot, sepse di që dhe më shpejt. Por në thelb, a ishte rritur një derë fisnike, dhe dyret fisnike, kishin edhe tutor, dhe gjonin edhe shumë gjera tjera në raport me familjit e tjeshta. Dhe unë do të këthem të ka jo që thash për Bonapartin, për të bërë analogjin që se kam bërë unë, po e ka bërë Hygoj. E di si thot Hygoj? Ky shekull do t'ja u citoj në mënyrë të drejt për drejt, sepse e mbaj dhe mëndë. Ky shekull pati dy kolos. Njeri që quhet Bonaparte dhe tjetëri Ali Pasha. Quditërisht, ata njajnë me njeri tjetërin si dy pika ujë. Sepse të dy
e filluan, tani po vike fjalejot, e filluan nga Hiçi, dhe ngritën nga i perandori, ma dje kjo i dytë i thot, Ali Pasha, perandori brenda perandorisë. Besoj që këto element shpjegojnë si është e mundur që kur kishte ishte brenda perandorisë, ai po, ja si e thot edhe Hugoj, perandori brenda perandorisë. Ata shëmbën klanet e vjetra të një bote që perëndonte dhe i hapën rrugën, e thot Hugoj këto, jo, dhe i hapën rrugën, tentuan të japin rrugën një bote tre. Por edhe këtu ata ngjajnë si dy pika ujë, thot, sepse të dy patën të njëjtin fund. Thot edhe këtë që ata krijuan dinastitë e tyre që mbështeteshin kryesisht tek familja, si Bonaparte dhe ai, dhe mbas përfundimit të këto dinasti u shuan. Këtë i thot. Kjo kuazi shtet që krijoi Ali Pasha. Sa ishte territori i tij? Do t'ju them. Sa ishte popullsia dhe struktura e tij demografike don? Do t'ju them. Që multietnik, sigurisht. Pa tjetër, ishtë dhe grekë dhe shqiptarë. Ma dhjenë në zonat e Ohrit dhe të Macedonisë, të Rumelisë që thuet shpesh, kishtë edhe Slavë. Nuk e mori Selanikun, por ushtri në teritoret mu afer, ka qenë gati duke e marë, sepse ka informacione që a i ka dërguar njerës për t'i bërë presion administratorit atje për t'a detyruar që a i të bënte deklarata për t'u ofruar vetë, por nuk e bëri këtë, sepse dinë dhe ndjeshmërin, dhe mande, a i ushtri me që e filluam këtë në të gjithë Egnatia dhe poshtë, duke filluar Kavajin e mori, Elbasanin e mori, shkojmë më tutje, qytetën e Ohrit e mori. Egnatia keni të jemi më konkret, do në pjesën e shkumbinit e poshtë. Elbasan e poshtë, po. Po, mori Berati që se kishte, mori Vlorë, mi po, Vlora ishte nën pashallëkun e Beratit, pastaj këte ishtri Thesalin komplet, beso jemi të qartë, Euben, po ashtu ishullin e Eubes, vajtin në Katerini deri në afërsi të Selanikut. Ndërsa, për një farë kohë, mori dhe gjithë Peloponezin, dhe administrator ose pashat saj vuri djalin e vogël Belion, por për shkak të presionit madh që ju imponua perandoria Osmane, vetë sultani, a ju detyrua mbas 2 vjetë e gjysë afërsi shtalëratë, dhe nga gjithë Greqia ati ngeli pjesa e Atikës, ku është Athina e sotme. Këtë kishte gjithë dhe ishte de facto pashalleku më i madh dhe më i fuqishëm në perandorinë Osmane. I paguante taksa sultanit më shumë nga çdo njësi administrative tjetër. Për pjekjet e tij ne tham përmend vetëm një rast, përmendëm marrveshjen e fshehtë me rusët, por në dokumentacionin që kanë botuar të arkivave britanike ku janë të gjithë raportet që ka dërguar William Martin Leake, konsulli anglez, kryeministri të tij dhe ministri të jashtëm, duhet të kuptojmë që Aliu kishte marrëdhënie të afërta me ministrin e jashtëm britanik, i cili kishte qenë në territoret një ushtarak dhe diplomat, dhe ndërtoi raportet të çuditshme jashtëzakonisht miqësore me të. Mbas asaj u bë ministri i jashtëm. Ne kemi vetëm 2 letra të tij. Askush dhe tani shkon aty në ministrin e jashtëm, janë në fondet e arkivit të ministrisë së jashtëm të Britanisë, let vend i marrin njerëzit atje. Përnojnë. Në 2 letrat dhe në mënyrën si komunikojnë me njëri tjetin dhe respektin që shpreh Hamilton, ministri jashtëm britanik, me të është janë të çuditshme. Ndërtoi edhe raporte vetjake shumë interesante. Një nga miqtë e afërt të tij, i cili ka qenë një nga funksionarët më të rëndësishëm në Ministrinë e Mbrojtjes Britanike, ka qenë njeriu që mbajti në ishullin e San Helen, e San Helenës dhe për cilin janë shkruar shumë shkrime dhe shumë libra, që mbajti Bonapartin në ishujt e San Helenës, është kolonel Hudson Love, ka qenë mik personal i tij. Shikosh korespondencën, ka mbi 80 letra të këmbimit mbi të tyre. Me gardianin e Bonapartit në San Helenë që i nxiu jetën Bonapartit, ka pasur korespondencë Ali Pasha? Po, Hudson Love, koloneli Hudson Love. Po, të them, pra në e thema ishë një universitër, pa kaluar në emocion dhe në entuziasm, do të temë, para të sa ditësh, po përkthejnë 2 letrat të, që ditërish një letër rrët. Të qëndojmë të kjo se me këtë kolonelin britanik që ishte gardiani i burgut të Bonapartit në San Helenë. Po, që kuriozitet kështë Ali Pasha, do më për të mësuar që ndodhë të... Jo. Jo është, njohjet i ka qenë përpara. 10 milje largë do në... Do t'ja u them. E para njërë, Hudson Love kishte qenë në Shqipëri. Po. Dhe ishte komandanti i një garnizoni shumë delikat,
që konsiderohet në pikpamje ushtarake nga më të rëndësishmit, poshtë Korfuzit, ku mbaron bishti i Korfuzit, në teritorin pranë Prevezës, është një ishull i vogël që quhet Santa Maura. Shën Mavra, i thonë grekët. Aty ka një fortesë që ka qenë rajo Venezian, por që është një pikë shumë e rëndësishme për të goditur njëkohësisht dhe për të zbarkuar Korfuzin dhe teritorin kontinental të. Kur erdhën anglezët, parën që morën Santa Maura, dhe aty vendosi një ushtarak të tyre më të aftë. Ky ishte Hudson Love. Dhe për të goditur francezët, Hudson Love i merret vesh me Aliun, sepse me anglezët ka pasur raporte shumë domethënëse. Dhe thotë, do të më ndihmosh, thotë Lavi, po, i thotë, do të ndihmoj. Do të ndërgosh, thotë, kaq, janë korespondenca, kaq artileri të kësaj toksore të këtyre kalibrave, unë nuk jam ushtarak që t'i shpjegoj dot këto. Dhe aty kanë goditur, bile ka korespondencë të konsullit francez që thotë, marrjen e territoreve dhe të këtyre dy pikave, nuk anglez nuk e na i merrin dot vet, po i ndihmoi Aliu, thotë, ndryshe ata çardo që të bëni, thotë, se bëni, thotë. Dhe Hudson Lavi, thotë, koloneli që është aty, u ndi, thotë, që ka raporte, thotë, të shkëlqyera me filanin, edhe nga francez del kjo. Mbas kësaj, për shkak të vlerave që mori edhe në këto qëndrime të anglezëve dhe fitoreve që arritën këtu, dhe në raportet me Ali Pashën, ai shkon në Angli dhe nga Anglia, si njeriu mi besuar i kurorës britanike, kur morën Bonapartin dhe quan Shenele, këtë e vun guvernator dhe shef të kontrollit të gjithë hapësirave dhe të vetë Bonapartit, bile akuzohet që ky ka ndërmjetësuar për ta helmuar Bonaparti që thuhet tash i sfondi nga ekspertët thuhet që ato ethet nuk janë zakonshë, nuk kanë qenë rregull. Ka spekulime që flokët e tij zgjedhën cianur. Po. Kjo këta raportet me edhe me këto. Të kthemi tek Ali Pasha dhe pyetja do nga më kryesorët që lindësh çfarë roli ka ky në historinë e shtetit shqiptar do të sa në shtet ndërtimin e shtetit shqiptar. Sepse shumë vete shikojnë si përçapjet e një pashaj Osman te për ambicios që shton të teritoret, shton të pushtetin. Po të ishte për interesat e perandorisë Osmane, perandoria Osmane nuk do të kishte nërmara të ofensivë të mërshme me 100.000 trupa duke mobilizuar të ardhura nga Stamolli, duke mobilizuar dhe pashalëqet e tjera për të shuar rebelimin Ali Pashës dhe për të mbajtur një vit e gjysmë, se gati që në një vit e 4 muaj i rrethuar dhe nuk u dorëzua. Sepse ajo pa kërcënimin më serios të një shteti që po shkëputej dhe po krijohej de facto, dhe ju krijua shteti. Por ata europianë natyrisht mbështeten mbas vrasjes së Ali Pashës krimin e shtetit grek. Po të mos ishte aq i rëndësishëm, po të ishte i lidhur me atë. Sepse ka dhe të tjerë që thonë, po mirë, ma ishte i Ali Pasha ishte i shërbeu Greqisë, Greqi më, ku kishte Greqia atëherë? As koncept Greqia atëherë, as Europa nuk, se s'kishte de fakt, ishte pjesë të perandorisë Osmane. Teritor Osman. Po ishte perandori Osmane atëherë. Më thot i tjetër, po ishte i Athinë, sa Athinë më, ku kishte Athinë atëherë? Athina ishte vetëm një fshat, fshati që quhej fshati Plak, që ishte dhe ata ishin Arvanit atëherë. Kishte të tjera imazhe, po të lexosh arkivat britanike dhe çfarë thot ai, i thot liquid thot shprehmisht, më 1809, në mars 1809. Do të bëra bisedën intime, siç e ka porositur kryeministri britanik. I thotë, sqaro këtë gjë. Kanë funksionuar ato shtete në mënyrë të përkryer dhe atëherë, Britania e Madhe. Një mars 1809, thotë. Dhe thotë, cila është ideja e ti? Çfarë do të bëj? Ku do të shkoj? Dhe thotë, e takova, i thotë liku. I raporton Hawkesbury, ka qenë kryeministri britanik. Thotë, dhe thotë në intimitet, thotë, më tha, unë kam vetëm një ëndër dhe një gjë bëj, thotë. Po punojnë në mënyrë intensive, bile kanë biseduar dhe me dy pashalar shqiptarë, me pashajnë e Shkodrës, thotë, edhe me pashajnë e Seresit, që unë nuk e kam ditur që edhe i paskë ka qenë shqiptarë, Sali Pasha, që në momentin e përshtatshëm, kur ne shikojmë që konjunkturat ndërkombëtare do të na favorizojnë, do të shkëputemi për të krijuar shtetin tonë. Sovereign and independent state, e thotë në letrën e tij të shkruar me dorën e tij që i raporton kryeministrit konsulli anglez William Martin Leake. Do të them tjetër, do të them nuk është vetëm një dhe dy. Vjen për punë e Pargës me që përmendën e parë, dërgon një Ibrahim Efendiun për atë blerjen e Pargës. Donte të kishte edhe porta një të pranishme atje me parat që do ta blinte. Dhe gjatë 6 muajve që qëndroi në pazaret që bënin me britanikët, ai ka parë realitetin dhe i thot britanikëve, thotë unë shikoj të 6 muaj qëndrova këtu, thotë që ky thotë spyet as për porta as për gjë. De facto thotë ky është shkëputur, thotë. Dhe unë shikoj që ky do të kërkon të gjitha gjërat i bën thotë në funksion të vetëm një, të shkëputet krijoj shtetin e tij të pavarur dhe të jetë vetë monarku, thotë.
I thot ai, po unë s'ka mardu për këtë, thot. Këtë leta zgjidh porta, janë punë të portës, thot. Dhe të fundi do të them vetëm një gjë, do t'a botoj së shpejti. Përmendëm pak më përpara National Library, Bibliotekën Nacionale të Parisit. Ka marrë atje nga një prej ushtarakve që ka qenë i pranishëm gjithkohon, dhe në korespondencë me Ali Pashën, me dy fytyra, si korespondon dhe këmben letra me Ali Pashën, do t'jetë në vëllimin tjetër, ka dhe këtu ke ky vëllim, mënyrën me dashurinë e me të tjera dhe nga anë tjetër, çfarë bënin nga anë tjetër. Ai i ka kërkuar, duhet jetë një kërkesë institucionale, dhe duhet jetë këtë kërkuar Bonaparti një summary, një përmbledhje për jetën, veprën dhe karakteristikat tipare dhe karakteristikat e Ali Pashës, në tërësi. Dhe ai ka bërë një material, e kam përkthyer të gjithë, një material afërsisht 80 faqe. Zoti Babaramo, do të them, si që ka qenë politika franceze e kohës, dhe që ka vazhduar fatkesisht edhe në pas, vjell me fjalët më të rryera për shqiptarët. Në thot gjërat më, do me thënë, qëfar mund të fyjet e mund të shajet një individ në këtë jetë për Ali Pashën nga më të ndyrat. Qëfar nuk thot, krimin e vrasë, ato që thonë edhe Turqit, njëjtë një gjë. Morej më të zezat. Dhe më thot, më pyet dikush, ta, po mirë, tha, kur thot vetëm këto, ta, pse do e botosh? E di pse do e botoj këtë? Sepse në fund të ajtot një gjë, vetëm. Në dy faqet e fundit ajtot. Dhe të gjitha këto, ky njeri, tot, ky poshtër, kundër neshtot, kundër Bonapartit të madhë, kundër kësaj, e di pse i bandët. Sepse ai tot kërkon të shkëputet de facto të ka dhe të krijoj shtetin e tij të pavarur. Kjo më intereson shumë. Dhe e di pse më intereson? Sepse edhe historiografia jonë, me të drejtë, ti themi gjërat siç janë, po edhe tjerë thonë që fatkesi shqiptarët formuan ndërgjegjen e tyre nacionale në mënyrë shumë të vonuar. Përjedhim lëvizja e tyre për pavarësi ishte e fundit në Ballkan dhe përpasoi shteti shqiptar është i fundit që u krijua në radhën e shteteve të Ballkanit. Por nëse shikojmë këto që u përmenda, si u përmenda fare pak, ka dhe shumë gjëra tjera konkrete. Ne nuk pas kemi formuar të fundit ndërgjegje nacionale për krijimin e një shteti, po kemi qenë ndër të parët, kur akoma s'ishte krijuar as Greqia, as Serbia, dhe as popujt e tjerë s'kishin krijuar shtetin në këtë kohë. Profesor Koçollari, të falenderoj shumë për intervistë. Faleminderit. Intervista jonë e parë dhe shpresoj jo e fundit. Le të shpresoj. Faleminderit. Kjo ishte emisioni për sot. Natën e mirë gjithëve.